Dhe në këto shpija ku janë futë këto dyja, kam pa që para se t'i godisë në tërmeti 26 nëtorit, i kishtë godit tërmeti varfris. Ishin shumë të varfë. Por, veçanti, këto dyja ku për fat keq, mangësit institucionale dhe shtetërore kanë dalë pa më shumë se kur, bashkë me korupcionin. Bashkë pa dhe që po më ankohen njerëzit tani që po i dalojnë, po i ndajnë në të 90 njerëkës, veçanërisht këtë kohë, kontributi vullnetar, kontributi të rinjve, ka bëjë një diferencë të jashtë zakonshme, me të përnatshme, të përdiqme, me nevojat bazike, që nga fëmit 4-5 muaj, e deri tek pleqt 80 apo 90 vjeç. Pavarësisht se shtetin prej kartonin a e shembi tërmeti korrupsionit, pasojt e tërmeti të vërtet, i përballuam me solidaritet dhe me zemër të madhe në bashkim të njerëzve më të pastër të këtij vendi, që shpesh herë janë njerëzit që kanë bujt më shumë. Nuk është e rastishme që Astiri, Alianca për Teatrin janë krye të grupimeve organizatave që kanë kontribut. Por nga gjitha informacionet që kam dhe nga ato që kam parë me sytë e mi pre orës parë, siç u thash, pre orës parë fatkeqësisht shumë në krye të kësaj përpjekje kanë qenë edhe të rinj, në veçanti të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike. Do ta përkrahem me tallet që ka. Ngjeni ha të dimë dashë që kemi shumë shumë se i përpova çfarë se i kam pasur në një fotë. Po. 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 A e mirë, a ma është, a e fort, si ke nga shpia, shushur zotë. A e mirë vetë. Me një më jëmë të avanë. Shushur zotë. A e mirë, a ma është. Të jekën po francezi. Pa. Tu keni fletë, e? Po, po, po. Po, fillim mirë ka fletë, a jekën po saja po francezi. Ajo është qarë, aty është ku ka radhe edhe tavani, po. Pa, e fash, ka kam fletë. Ka dani, ati gjatë. Dështë e ele po vrinë në da. Oma. Pa fash me që për në dalimit tjilë. Nuk e ti që dalimit, gjithë mësë jetë. Pa fash, kriminalit. Vrej, që do këtë nërdetë të do... Tërmeti i ka shkatrun gjithë mësë jetë. Gjithë edhe mërë.